Predsjednička biblioteka je jedna ideja. Jedna ideja mogućnosti istraživanja regionalne arhitekture kao mogućnosti da se na njoj stvara jedna suvremena arhitektura. Ideja je bila da se arhitekturom može na neki način iskazati identitet korisnika. Ideja je da se napravi forma koja nije postojala. Umjetnost je uvijek traženje neke nove forme koje nije postojala. Zato to je ideja kuće. Recimo taj zbir ideja je Prištinska biblioteka. Vitin 1979 si pas arkivave thuhet që është hartuar plani për ndërtimin e kësaj biblioteke. Dhe faza e para të zbatimit të këtij projekti njihen si faza në vitin 1976 kur vendosen themelet e këtij objekti siç e njohim ne dhënat nga arkivat që kemi dhe përfundon apo hynë funksion si bibliotekë e hapën për përdorues në vitin 1982. Të kujtojmë që në vitin 1982 është hapur, por kanë vazhduar punimet në interierin e mbrëmshëm bibliotekës deri në vitin 1985-86, duke e zbatuar në plotni projektin edhe të interierit ashtu siç është parapo me projektin e hartuar nga Mutni Jakovici, i cili, siç thuhet, atëherë ka bërë bashk edhe një grup intelektualsh, arkitektsh, dizajnerësh, njerëz të kulturës e të artit, për të ndihmuar finalizimin e gjithë interierit të bibliotekës. Jam me punësuar prej vitit 1978 këtë bibliotekë, atëherë ka qenë biblioteka të galeria arteve, kushtet kanë qenë pak më të vështira atje. 1981 fillu mu bartë prej asaj biblioteke me gëzim që po him këtë ndërtes të bukur, aqë që ishe ndërtume me kushtet mira, erdhëm për bibliotekë dhe fillu mas pari me formu katalogun edhe librat me rendis në depo simbas signaturës dhe edhe simbas alfabetit skedat në për katalogje që ledzust mu shërbim me njerë me fillu. Ishin të interesum shumë ledzus, ka pas mjaft ledzus në atë ko, rendi ka qenë rrëth e rrëth bibliotekës që mezi kanë prit me marë një numër për me ledzue në salë. Për e kësaj biblioteke, sot edhe gjindën e për institucionet të ndryshme, si delegat, si arsimtar, si mjek, si udhecat,
gjithë këta studenta në këtë bibliotekë janë shërbyer në atë kohë dhe sot janë në përvende transeshme në këtë Kosovë. Okay, well, if you all, during your condition assessment, if you all see something that you're really interested in, like if you're really interested in the aluminum cage, for lack of a better word, the aluminum sheathing, if you're really interested in that, you want to investigate that and write a page on that, feel free. Let us know, and then that'll be part of the condition assessment. Okay, just a second. So group two would be basement and cellar. Yeah. Okay, second and fourth, and first and third, basement and cellar, and ground floor and technical. Yes. Okay, perfect. Everyone clear? Yeah. No, you're not. Yeah. Okay, we have a list of chapters. And they've gotten rid of that, I imagine. Okay, I think the trim. I would make a note. You have to take a lot of notes, huh? Okay. Make a note that the book delivery system is working. Yes, I'll write it. Okay, good. Dhe për që është e del, u ishë, tu ka e del, ta një del këto bura. E borberin u ishë. And find out what's happening at the surface. Why is the water coming in? It may be as simple as the covering is destroyed. But we should look and see where this shaft goes, huh? This is ventilation shaft. Yeah. Remember in the discussion we were talking about wood rotting? Mm-hmm. Whenever there's water, it's going to happen. Let's look on the plan and see if we can't figure out where on the surface it is. Because this has to be solved. Mm-hmm. This would be on that red list, I think. So, it's one of the shafts we found yesterday, you know, from the outside. Yeah. Gotta solve this, because this is not good for books. This is a different problem. So the water is coming through the wall. The water is coming down the shaft here, but it's coming through the wall here. This one's more complicated. We have to figure out how to fix this. And you can see it's coming right at one line. That's probably the groundwater. We have to take a look at that. But this is a different problem than this one. So someone take a photo of that, if you would, and mark it on the condition notes. Do you all want to come take a look at this too now? And it seems like somebody put in some drain plugs or something, yeah? Yeah, it's coming right through the concrete. But it's not a lot, because it would be a huge stain, and it seems they may have painted over the stain, but if all of these locations are near the exterior, maybe traveling horizontally through the slab from the exterior. Yeah. And you guys can carry on until 1 o'clock. Tash për tash, është problemi mas por I depës. Depoja ka lakshti për këtë institucion, kishtë qenë mirë murujt materiali, se ka lakshti, po buranuji në përmure, po na përmbrojmë mja, po
duhet me investu, duhet për me regulu mas pari depan. Se qaj e pasuni e kësaj biblioteke, gjindet poshtë në depan. Atje është materiali jonë ma i qmushmi, që është dhe ka sende shumë material transition. Realisht, në fazën kur fillu me bo ekipin për plantë konservimit, ekipin e kafit, kena qenë një ekip bazë në kafë që jena unë e Noli, Rudina, Yll, Kaferi, po më sani kena dashë që me fut edhe ekspert të dokumentimit, po edhe ekspert të historisë, në më thonë të objektit. Sa për histori, me fat jena që Andrea Mutnjakovi që është ende gjallë, Doni dhe cili ka pranu me gjithë qef me qenë pjesë ekipit. Kurse për anën e dokumentimit e kena fturant Epi, e cili për 15 vite ka punu për Getty Foundation, dhe cili është shumë njohën me edhe është ekspert në dokumentimin e trashëgimisë kulturore. Get right underneath there, and this whole piece is useless because water can get right up underneath. Right. Nowadays, those joints were cracking. So that's the cast iron was cracking. Yeah. No, the joint. There are some shafts outside that are only for. Kjo bibliotek dhe duhej e para të rikthehej në gjendje në vetë filastare me karrige tavullina që kanë përbër pjesën më të bukur dizajnit të asaj kohë bibliotekës dhe me frimzuse pëthuese edhe për lexuesit. E para është kjo. E dyta dhe duhej përfundimisht të merë fund ankthi i bibliotekarve që kanë dhimbjen për të ruajtur kulturën e shkrimore, e botuese brenda koleksionet veta që këto probleme që i ka biblioteka kombëtare në rrofshin infrastrukturës si që është izolimi kulmi të rashtë, kanalizimi usilë, si drenazhimi dhe izolimi i podrumit, dhe sistemi vëjtësunëzorit njëherë e përgjithmonë të regulohen. Si pas arkitektit është para pa që mbranda në interjer të gjitha panot të ndryshe mure që ndojnë zyret të ju përkushtohet artesve dhe veprave artistike. Edhe përshka kë buqetit kufizum, këj projekt nuk ka mujtë më realizu, mirë po mbranda në bibliotek ndodhen
një numër I konsiderueshëm I veprave artistike, në përgjithësi janë Simon Shirokës, si dhe fibulat spirale të Durmesh Azirit dhe Habib Musliut. Koleksioni Simon Shirokës përmbahet prej katër rozetave, një figurë, plisi, si dhe ikona e femnës. My name is Ryan Epic. I'm a conservation architect, and it's been a privilege to work on this iconic, modern structure, the National Library of Kosovo. This project is sponsored by the Getty Foundation and managed by the Kosovo Architectural Foundation. The purpose of this week's workshop was to work with these young architects and do a rapid condition assessment to understand the building and prioritize possible future interventions. It's a very iconic building, and I did not anticipate how beautiful the interior spaces would be with this natural light coming through 99 domes, and it makes for a very, very a beautiful interior. This building was built to last. The construction was very good. And it's largely intact from the floors to the furnishings to the finishes. I think the greatest threat to this building is the water infiltration from the roof and the basement and inappropriate interventions. There's been some limited inappropriate interventions on the top floor, and it would be nice to see those removed. I would like to see the building conserved in its present state and even improved with the removal of these interventions. Di që projekti që është fitu nga Fondacioni Arkitektës Kosovës ka bërbuj në media dhe edhe në politikën, në qeverinë e Kosovës. Shpresoj që të mos mbetet vetëm një buj që fle e harrohet, por thjesht të mobilizohemi që të sanuar në këtë probleme dhe Biblioteka Kombëtare e Kosovës të jetë fokusuar kryesisht në shërbimet e veta profesionale. Edhe koha kur realizu plani konservimit është koha më e mirë se edhe biblioteka edhe Ministria e Kulturës realisht ka vendosur me nda fonde për intervenime në bibliotekë. Ne kemi prodhu disa paramasa, edhe prapë se thashë në mëllon, kjo dokument ka me shërbysi u dhuzus për ministri, cilë të besoj shumë shpejt edhe do të intervenojnë në kulmë, në mëllon do të abëjnë izolimin e kulmit me materiale bashkohore dhe mëllon izoluse. Më pastaj dhe më thonë, në etapa do të intervenojnë edhe në hapsira tjera. Po thonë, nëse për pos kulmit, gjëja dytë më e rëndësishme është izolimi i bodrumit, i pjesës në toksore, e treta është ndryqimi, e katërta dhe më thonë mujnë me qenë elementet e mrenshma, kështët edhe ministria apo donatorët ndryshme mujnë me intervenu. Që është e mirë me, për shembull, me fondacionin e Getit edhe Keeping It Modern, është që Get Conservation Institute jep në bështetje, në më thonë, për përfitusit e grandit për gjatë, në më thonë, implementimit të planit konzervimit. Kështë që jena me fatë prapë, në më thonë, që nesër mas nesër, kur Ministria ka funde, ose ka funde nga ndalët në donatorë në ndryshëm, GCA-ja realisht ka me shërbysi një konsulenti për hershëm, në më thonë, për asë intervenime në objekt. GCA-ja është prapë njënë për institutet më të pamëshme në botë edhe më me renomej dhe më thonë në konzervimin objekteve, jo veç moderne, po edhe trashëgimisë të më hershme.